jemi në përgaditje të analizave lidhur me akcizat e derivateve të naftës. Në mënyrë shtesë, do të dalim me informacione nëse zgjidhja do tjetë barazim ose rritje të qmimit të, të naftës. Kështu ka deklaruar Ministre e Financave Nina Angelovska, e cila duke foljur për reagimet e odave ekonomike, ka nënvizuar se të ardhurat nga akciza e karburantëve janë një element i rëndësishëm në bugjetin e shtetit dhe të shvardëloj zgjidhje që do të dë dëgjendet lidhur me këtë qështje nuk do të jetë në dëm të kytetarëve. Duhet të jemi të kujdesë të marim vendime në bast analizave. Në këtë moment shqyrtojmë se sash të shfryzimi naftës ekstra të lejtë. Në këtë rrethan fatkeqësie me të cilën ballafaqohemi, rrethan me fatë është rënja drastike e çmimit të naftës. Flasim për rënjet të çmimeve me pakicë në vlerë prej 20 denar. Flasim për rëndësinë e çmimit të akcizave në raport me të ardhurat në buxhet, të cilat janë zvogëluar për shkak të shpenzimit të zvogëluar. Cili do vendim që do ta sjellim, nuk do të sulmoj xhepat e qytetarëve. Edhe pse siç tha, jo, buxheti tani përballet me një rënje të konsiderueshme të të ardhurave në bazë akcizës dhe rënje të konsiderueshme të çmimeve të, të karburanteve Kjo gjë si Basaj nuk antikua në rënje të qmimeve të transportit. Imo me kompani. Duhet të shohim edhe në afat të shkurtra dhe në afat të gjatë se çfarë është ky deficit, sepse të ardhurat e akcizës së naftës janë shkallë rëndësishme e buxhetit. Tani ballafaqohemi me një rënje të konsiderueshme mbi këtë bazë, por edhe me rënje të konsiderueshme të çmimit të naftës. Nga ana tjetër, nëse e shohim veprimtarin transportuese, kjo rënje nuk ka ndikuar në uljen e çmimeve. Ai e shtoi se po punohet për masë kundër krizës dhe së bashku me drejtorinë doganore, po shtyrtohen të gjitha aspektet.